Instrumentisti roz, kjo vepër e Ibrahim Kodrës me përmasa 70 dhe 60 cm, vaj dhe media mikse në kanavac e vitit 1974, u prezentua sot në programin Art Kant në përmjet çmimit fillestar 7.000 euro. Vepra bën pjesë në ciklin e veprave që Maestro Kodra ka bërë për muzikantët. Kjo vepër është pjesë e koleksionit të fratelis Palinger në Brescia, të cilët duhet theksuar se me maestron kam pasur një kontratë 7-vjeçare për të punuar vetëm për ta. Kjo vepër është pjesë e katalogut të koleksionit të tyre. Ka shumë koleksionistë që posedojnë vepra të Kodrës të blera në ankande të ndryshme. Përveç atyre shqiptar, edhe shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë janë shumë aktiv në këtë drejtim. Silvio Berlusconi posedon një koleksion të veprave të Kodrës me 41 punime. Një tjetër punim post-kubistit të fundit është zbuluar tek shtëpia e Dario Fos. Nga ana tjetër, artisti Amarildo Rucci u prezantua në program nëpërmjet Zino Sign, teknika akrilik dhe vaj mbi telajo, një vepër e vitit 2021 me përmasa 120 dhe 100 cm nëpërmjet çmimit 2300 euro. Në këtë vepër paraqiten element nga jeta reale dhe ajo çka rrethon artistin si fizikisht edhe shpirtërisht, ku nuk mungon muza artistike figurës femërore e paraqitur në portret. Programi u përmbyll me Eduard Leksani dhe Nudos së Tij, si dhe Milto Jorgjit dhe kompozimit nga Pazari i Krujës.